Mi për të mësuar më shumë për konfliktin, situatën që ndodhet në Izrael, konfliktin mes këtij shteti dhe Hamasit, ndërhyrja e ushtrisë tashmë në veri të Gazës, do të lidhemi direkt me gazetarin e A2 CNN, Jul Kasapi. Julit, përshëndes, ku ndodhesh në këto momente dhe si paraqitet situatën? Po, andi jemi zhvendosur në Ashkelon, kufirin pjesën veriore të Izraelit, e cila ndodhe vetëm disa kilometra larg ripit Gazës, ky qytet Ashkelon, i cili përgjatë ditës së sotshme është bombarduar. Njëra nga predhat ka përfunduar pikërisht në këtë blok banimi, por fatmirësisht pa pasoja për jetën e gjithë banorve, cilët kanë qenë këtu. Një pjesë e mirë e gjithë këtyre banorëve janë zhvendosur tashmë, janë larguar nga shtëpitë e tyre, preda ka përfunduar pikërisht në këtë vend. Mund ta shihni se çfarë grope ka bërë në beton dhe ka shpërthyer pikërisht këtu. Rrezja e saj ka qenë aq e madhe saqë ka shkatruar pothuajse gjithë zonën, gjithë automjetet të cilat kanë qenë të parkuara në zonë, por edhe fasadën e pallatit. Këtu janë automjetet cilat janë shkrumbuar nga shpërthimi predhës. Bëhet fjalë për tre automjetet parkuara. Në momentin e shpërthimit nuk ka pasur njerëz, por ka qenë mjaft e rrezikshme pasi ka pasur edhe qytetarë të cilët lëviznin në rrugë. Siç mund ta shihni, në automjet ka dhe një ulse për fëmijët. Ndërkohë që nga ana tjetër ka shkaktuar dëmet konsiderueshme dhe në një market i cili ndodhet fare pranë rrezës së shpërthimit. Ne vetëm pak minuta më parë ishim dhe në brendësitë pallatit, pamë dhe se çfarë ka ndodhur në pjesën e bodrumit. Komunikuam me një zonjë e cila na tha se shumica e banorëve të këtij pallati janë evakuar ose kanë preferuar që të largohen dhe që të mos rrinë këtu, kryesisht fëmijët të cilët janë larguar nga zona. Ka dhe shpërthime të tjera në qytetin e Ashkelonit, po të vijojmë akoma më sipër, ka dhe zona të tjera të cilat janë prekur nga bombardimet, megjithatë pa probleme për jetën e njerëzve. Jul, desha të pyesja, është vetëm qyteti i Ashkelon apo dhe qytetet të tjera izraelite të cilat janë goditur nga predhat e Hamas? Ka dhe qytetet tjera, ne vetëm pak më parë ishim në pjesën qendrore, në afërsi të qytetit Beri, i cili ndodhet gjeografikisht përballë ripit Gazës, në pjesën qendrore të ripit Gazës. Aty ka bombardime më të shumta, të cilat vijojnë si nga ushtria izraelite, por edhe nga Hamasi. Ne kemi qenë dëshmitar se si predhat e Hamasit lëshoheshin drejtim të ushtrisë izraelite, por kemi parë edhe kundër përgjigjen e artilerisë së rëndë izraelite, e cila vijon të bombardojë ripin e Gazës. Rikujtojmë edhe një herë se kishte një afat për 24 orësh që i gjithë veriu, të gjithë civilët palestinezë në pjesën veriore të ripit Gazës të dislokoheshin, të largoheshin dhe të shkonin drejtim të pjesës jugore. Bëhej fjalë për 1.1 milion banorë, një lajmërim i cili më pas u reduktua deri në orën 20 dhe vetëm pak minuta më parë para se të shkonte ora 20 në orën lokale në Izrael, disa grupe speciale të ushtrisë izraelite bënde një ndërhyrje toksore në brendësitë Gazës në tentativë për të liruar disa nga pengjet. Ende nuk kemi marrë një informacion zyrtar se çfarë ka ndodhur me të vërtetë, por kemi mësuar se disa grupe ose disa persona të cilët pretendohen se janë pjesëtar të Hamasit janë vrarë. Në këto momente, Izraeli po lufton në tre fronte, Jul, pra në Liban, në Siri, apo edhe në Gaza? Atëherë, përgjatë ditës sotshme, rreth orës 20, atëherë kur dhe ushtria izraelite ndërmori këtë aksion tokësor në brendësi të ripit Gazës, grupet posaçme, forcave speciale, pati dhe bombardime në kufi me Libanin, bombardime të cilat u morën përsipër nga Hezbollah, të cilë lëshuan dhe një deklarat se këto bombardime nga ushtria Izraelit në kufi me Libanin nuk do të lihen pa u ndëshkuar nga grupi militant Hezbollah, ka pasur dhe shpërthime në atë zonë. Megjithatë, ende të paktën sipas ushtrisë së Izraelit kishte pasur
disa njësi ose dyshime se mund kishte persona të infiltruar, por që sipas ushtrisë të gjitha persona janë neutralizuar. Konkretisht bëhet fjalë për pjesën veriore, aty ku dhe predhat e Hamasit janë përqendruar më shumë drejtim të Izraelit në qytete si Ashkelon, Beeri, megjithatë ka pasur predha dhe në qytete në brendësi të Izraelit në pjesën veriore, më në brendësi, pra më në brendësi se ku ndodhemi ne në qytetin Ashkelonit, siç ishte qyteti Safet ku u godit me një predh e cila kishte një perimetër mjaft largët sa që goditi dhe këtë qytet në pjesën veriore, por që sipas ushtrisë izraelite predha nuk përfundoi asnjëherë në këtë qytet, por ishin pjesët pasi ajo u shpërthye në ajër, ishin mbetjet e saj të cilat përfunduan tokë, por pa shkaktuar dëme apo pa shkaktuar viktima në njerëz. Kam një pyetje, Jul, nëse ke informacion, si paraqitet situata në bregun perëndimor, pasi ditë më parë Hamasi kërkoi edhe aty që të ngriheshin palestinezët? Hamasi kërkoi që të ngriheshin palestinezët, kërkoi pikërisht në këtë ditë, në ditën e premte, e premtja e datës 13, sipas Hamasit do të ishte një ditë zemrate e gjithë palestinezëve kudo që ndodhen. Megjithatë, deri në këtë moment ne kemi arritur të mësojmë vetëm ndërhyrjen nga toka të ushtrisë izraelite, e cila njëkohësisht vijon të bombardojë me artileri të rënd të gjithë rripin e Gazës. Janë bombarduar kryesisht të paktën sipas palestinezëve janë bombarduar spitale, janë bombarduar civil, por përgjatë këtyre bombardimeve janë vrarë dhe pengje, të cilat grupi militant i Hamasit i mbante në brendësi të rripit të Gazës. Mirë, Jul Gasabi, të falenderoj për punën tënde dhe të uroj punë të mbarë.